pranë meje në këto momente drejtorin e Muzeut Historik Kombëtar, si dhe historianin Dorian Koci. Mirëmbrëma, Doriani, mirë se erdhën Personale. Kënaqësi që ju gjej. Në fakt, me njerë diskutimin së bashku do doja ta nisnim duke marrë shkas edhe nga ekspozita me titullin Rrëfimet e një koleksioni albanologjik, Shqiptarët dhe Shqipëria nga Skënderbeu tek pavarësia, ku 300 njësi nga 1200 koleksionistit yllisula i cili disponon janë paraqitur. Cilat kanë qenë njësit më interesante? Ç'mund themi për këtë ekspozit? Besoj se është një nga ekspozitat më të mira të realizuar në kuadër të vitit mbar kombëtar të Gjergj Kastriot Skënderbeut. Pasi ka në vetë një koleksion shumë të rrallë albanologjik, ashtu siç dhe ju e përmendet, nga 1200 libra janë rreth 300 libra, ndërto rreth 25 tituj janë dhe të dedikuara Skënderbeut, një titull shumë i rrallë në botë që është titulli i Frank Bardhit, pra historisë Skënderbeut të Frank Bardhit, të Dimitër Frëngut, po kështu dhe disa pjesë të tjera të shkëputura në të cilat figura e herojt tonë kombëtar del tërësisht e plot, siç janë botimet në spanjisht, botimet në portugalisht, botimet në frëngjisht, botimet e para të historisë së Skënderbeut të baletit në këto gjuhë. Ajo që të rreq akoma më tepër vëmendjen është se ky koleksion është i shtrirë në një hapësirë kohore shumë të gjatë, dhe për herë të parë për publikun shqiptar vijnë vepra të tilla siç janë të gjitha veprat epistolare dhe ato që kanë përgatitur Koncilin e Arbrit nga Papa Klementi i 11, pra nga familja Albani, të plotësuara edhe me botimin e tyre në kohën moderne në Kosovë, po kështu gjëra të tjera interesante janë për periudhën e pashallëqjeve shqiptare të Ali Pashtë e Pelenës, në të cilën janë disa tituj shumë interesant që edhe nuk janë përkthyer në shqip, por që edhe mungojnë në bibliotekën tonë kombëtare, për të vazhduar me një gamë të gjerë librash albanologjik që fillojnë pas viteve 1820 deri në vitet e shpalljes së pavarësisë. Ky thesar i vërtet albanologjik, i cili një pjesë do të digitalizohet dhe do të dhurohet, do të jepet bibliotekës kombëtare dhe Muzeut Historik Kombëtar, në mënyrë tillë që të jetë i hapur dhe i disponueshëm edhe për studiusit, të cilët nuk kanë mundësi që t'i kenë këto libra në duar. Është një koleksion i rrallë i cili meriton vëmendjen dhe tregon edhe një herë bashkëpunimin shumë të ngushtë që kanë institucionet e memorjes kombëtare, përfshirë këtu Muzeun Historik Kombëtar dhe Bibliotekën Kombëtare me koleksionistët, duke i parë ata si partner të vërtet dhe pse jo, si njerëz të cilët duhen bindur, duhen afruar dhe duhen shoqëruar për të qenë sa më afër dhe për të treguar vlerat e tyre të vërteta që mbartin. Ekspozita shoqërohet me një katalog shumë të bukur dhe cilësor, në të cilën të gjithë do të kenë mundësinë që të shijojnë dhe të kenë në duar këtë veprat e rralla të këtij koleksioni me indikacionet përkatëse se ku gjenden dhe në cilat gjuhë dhe në cilat biblioteka apo dhe në cilat vende ankande ato janë botuar për herë të parë. Ne ndërkohë kemi ndjekur teksa Doriani tregonte për këtë ekspozit edhe disa pamje nga kjo ekspozit. Një tjetër temë e re, Dorian, është edhe ajo e Papa Albanit. Ç'mund të themi për këtë? Siç dihet, familja shumë e njohur e Albani, pra që emigroi nga Shqipëria dhe që arriti në shekullin 17 të nxirrte kardinal edhe pap, është një familje që ka dhënë një kontribut shumë të shquar në atë që mund të quhet një ringjallje gjithë kombit arbër, të gjithë shpirtit arbër, pasi ishte nën kujdesin e Papa Albanit, i cili bëri të mundur të bëjë Koncili i Arbrit në 1703, ku të përmbledheshin të gjithë çka ishte botuar për arbrit deri në atë kohë dhe t'i tërhiqej vëmendja botës për këtë popullsi. Në këtë kontekst, koleksionisti Ylli Sula sjell veprat epistolare të plota, letrat e Papa Albanit, sjell një pjesë të vilës Albani shumë të shquar në Rom, e cila ka koleksionin më të madh arkeologjik nga bota antike dhe që ka shërbyer edhe si një bazë për muzeumet e mëvonshme arkeologjike, duke dëshmuar se kjo familje, e cila arriti dhe u bë një nga familjet më të pasura në Itali, mbajti rrënjë shumë të forta me origjinën e vetë. Ashtu siç mund të jenë edhe të gjithë familjet e tjera. Ajo që po shikojmë tani në ekran, në fakt është itinerari albanezi,
janë disa vepra origjinale të dhuruara në Muzeun Historik Kombëtar nga Bashkësia Arbreshe, të cilët duke i blerë dhe duke i patur në bibliotekat e tyre, menduan se do të ishin shumë të sigurta dhe shumë të vlefshme për të qenë pjesë e ekspozitës së përhershme të Muzeut Historik Kombëtar. Ata janë përgjigjur thirrjes që prej shumë kohësh ne si administratë dhe si staf kemi bërë në mënyrë të tillë që të gjithë familjet e mëdha shqiptare ose ata që posedojnë vlera të vërteta historike, do të ishte më e mirë dhe udhës t'i sillnin dhe t'i ekspozonin në muze, pasi në mënyrë të tillë ato bëhen pjesë e një koleksioni të përgjithshëm muzeor gjithë shqiptar dhe së sa të rinë në sepetet e shtëpive, larg mundësive për t'u ekspozuar dhe vetëm si një krenari personale e një gjyshi apo e një xhaxhaja apo e dikujt që ka marrë pjesë në ngjarje të rëndësishme të kombit. Ndërkohë, Dorian, ju njiheni edhe për studimin e figurës së Ali Pashës. Përmend këtu edhe botimin me titull Gjenealogjia e Ali Pashë të Pelenës. Do doja për te dia çfarë vendi zë ky figurë, pasi shpesh është folur për të si një figurë e egër, si një figurë e degraduar, etj. Në fakt, neve kemi nisur dhe nuk jam vetëm unë, por dhe shumë studius të rinj shqiptar rikonsiderimin e vlerave tona kulturore, shpirtërore dhe historike në dritën e zhvillimeve të reja dhe në dritën e gjetjeve të reja, qoftë dokumentare apo qoftë edhe krahasimore me historiografinë e vendeve dhe të popujve fqinj. Dhe pa diskutim Ali Pashë e Pelena në këtë kontekst zë një vend shumë të rëndësishëm. Është e vërtet që mbi të për një farë kohë shumë të gjatë ka ndikuar dhe vazhdon të ndikojë një perceptim i tipit orientalist që për ta sqaruar më qartë një njeriu të ashpër gjakësor i cili vendos me dhunë dhe me diktaturë pushtetin e vet, i cili vjen komplet nga rruga, është dikush që vjen nga një band hajdutesh dhe nuk ka as edhe një lloj vlere. Por në të vërtet, ashtu siç rezulton përmes zhvillimit dhe qartësimit të dokumentacionit apo dhe vetë veprave të udhëtarëve të huaj që i vizituan, ky imazh i cili u përcoll në shekullin e 19 dhe vazhdoi edhe në shekullin 20, ishte një imazh që më tepër i korespondonte atij perceptimi që bota perëndimore dëshironte të kishte për këtë provincë, le të themi të egër, siç e quante, të lindje sa afër Turqisë europiane, se sa i përgjigje realitetit. Pasi në libër, unë citoj dokumenta të qarta, të cilat tregojnë se Ali Pashë e Pelena jo vetëm që nuk vinte nga një familje e varfër edhe një familje hajdutesh, nga një qet hajdutesh, por ai ishte përfaqësuesi një prej familjeve më të rëndësishme të Toskërisë, dhe dy babajti dhe një nga xhaxhallarët e tij kishin qenë pashallar me dy tuje në kohën e Perandorisë Osmane, çka do të thotë që kishin kaluar përmes gjithë shkollës së administratës së Perandorisë Osmane, që nënkuptonte një njohje shumë të mirë të administratës, njohje të gjuhëve zyrtare të Perandorisë Osmane, siç ishte osmanishtja, persishtja, por edhe greqishtja, që mësoi dhe sigurisht edhe gjuha amtare, gjuha shqipe, por edhe e administrimit dhe politikës që duhet të ndiqte në marrëdhënie për të administruar sipërfaqe të mëdha siç ishin pashallëqet. Në këtë kontekst, Ali Pashë e Pelena ishte një produkt i kohës së vet, një produkt i zhvillimeve që ndodhen në fundin e shekullit 18 dhe në fillimin e shekullit 19 në rajonin më të rëndësishëm për kohën, siç ishte Janina, Qamëria, pjesa territoriale përballë ishuve jonë, të cilat u kthyen në një teatër të vërtet diplomatik. Jo rastësisht, neve gjejmë të gjithë përfaqësuesit e fuqive të mëdha, njerëz të fuqishëm, njerëz të kohës, poet, shkrimtar, diplomat, cilët vinë dhe vizitojnë Ali Pashë e Pelenën dhe hynë në marrëdhënie diplomatike të drejtë për drejtë me të. Kjo tregon rëndësinë e kësaj figure dhe se sa ai arriti që të krijonte një paradigmë të vërtet shtetërore. Ai ishte vërtet i suksesshëm, ai ishte dhe e bëri këtë me dorë të hekurt apo e bëri me mjetet e sotme demokratike. Ne nuk duhet të harrojmë se po flasim për kohën e mesjetës shumë të vonë, pra po flasim për shekullin e 18-19,
ku edhe në Francën demokratike përdore giljotina, ku edhe në përvendet të tjera sa herë që kishte dalë idea për të centralizuar pushtetin nga një udhëheqës, kjo kishte kaluar përmes një procesi të dhunshëm që nënkuptonte një administratë shtetërore të fortë, e cila kontrollonte të gjithë territorin dhe po kështu dhe fisnikët vendas. Zakonisht shqiptarëve nuk u pëlqen kontrolli i fortë, kështu që normalisht që kujtimet për Pashajnë nuk janë dhe aq të këndshme. Është edhe një histori shumë interesante për Ali Pashën, pasi ai ishte një qefli i armëve dhe do doja që ta ndani me publikun atë historinë e armës të kthyer në Muzeun e Janinës. Është një nga historitë më të çuditshme dhe në fakt tregon edhe respektin që familjet e mëdha greke të cilat shërbenin pranë oborit të Ali Pashtë e Pelenës, pavarësisht atij, le të themi, diskursi zyrtar që haset ndonjëherë në historiografinë greke, vazhdojnë të ruajnë një respekt të madh për figurën e Ali Pashtë e Pelenës. Pikërisht një nga këto familjet e mëdha, të cilat e kishte pushkën origjinale, pra e mbante armën origjinale në shtëpi të trashëguar prej shumë vitesh, pasi ishte larguar nga Janina dhe kishte shkuar drejt Athinës, kjo familje kërkon të mbetet anonim, nuk e ka deklaruar vetveten, atëherë vendosën që ai që ishte më i malli në moshë, plaku i shtëpisë kur po vdiste, për ta lënë me testament Muzeut të Janinës. Edhe pse kishte patur kërkesa të shumta nga muze të ndryshme armë. Mos harrojmë se në Muzeun e Armëve në Paris ka shumë armë të kohës Ali Pashtë të Pelenës, armë të prodhuara të zejtarisë shqiptare, ashtu siç edhe në Muzeun e Rothschildëve, e familjes Rothschild në Vjenë, ka disa objekte të tjera personale të Ali Pashtë të Pelenës. Pra është një figurë e cila jo rastësisht gjendet në këtë apogjeun e historisë lokale, po dhe historisë ballkanike dhe historisë europiane të kohës, një figurë që vazhdon edhe të ndjell interes, por mbi të gjitha, për atë që neve e studiojmë, është sepse është ngjitësi, pra le të themi paraformimi i një ide kombëtare për shqiptarët. Qeverisja e tij dha efektet disa vite më vonë, ku do të përmend vetëm fjalët e Mitat Frashërit, një prej studiusve të tij, i cili në revistën Ditoria shkruan: a nuk mendoni, thotë, që i gjithë qytetrimi që kemi sot në Shqipërinë e Jugut dhe zbatimi i ligjit nuk i dedikohet edhe kohës që ushtroi pushtetin Ali Pashtë e Pelena? Kështu e mbyll shkrimin e tij me një pyetje retorike, që kanë nënkupton se procesi i gjatë dhe shtetformues i Pashajt të Janinës bëri të mundur që më vonë të lindin procese të tjera që bashkë me urbanizimin sollën në rilinjën kombëtare shqiptare. Mirë, Dorian, do mbetemi pak dhe do flasim edhe për botimin tuaj më të fundit, që titullohet Pikë takimet historike, kulturore, identitare. Në një ndër kapituj të flitet pak a shumë dhe për ballafaqqimet e para të shqiptarëve me pjesën e perëndimit. Patjetër, është një nga kapitujt të cilët në fakt unë e kam më për zemër, sepse lidhet pikërisht me imazhet e para të shqiptarëve në Europë. Pra, ajo që neve dim deri më tani, dinim se pas pothuajse epopesë së lavdishme të Gjergj Kastriot Skënderbeut dhe përkujtimit të tij, i cili një princ evropian dhe ron pikërisht në memorien kolektive të Europës përmes veprës vet, por kishte shumë pak kontakte, pra rreth 200-300 vjet, të cilat nuk kishte udhëtar të huaj që të vinin drejt për së drejt në kontakte me popullsinë shqiptare. Dhe nga viti 1809, me udhëtimin e famshëm të Lord Byron dhe të Hope House-it, shokut të tij, të cilët vinë dhe takojnë në oborin e Ali Pashtë e Pelenës me Ali Pashtë e Pelenën, fillon një periudhë e cila mund të numërojë 50 deri në 60 udhëtar që lënë shënimet e tyre të udhëtimit dhe krijojnë një literaturë të vërtetë udhëtimit, perceptimesh dhe njohjesh për Shqipërinë. Mund të themi që në vitet 1820 dhe më andej fillon dhe kjo njohje dhe perceptimi shqiptarëve në Europë, e cila kalon përmes të gjitha mekanizmave sa adhurues, por edhe para gjykues, dhe që vazhdon të jetë shumë, le të themi, prezente ndonjëherë dhe e pranishme edhe në vlerësimet që kanë sot europianët. Pra, rasti shqiptarit me Fustanell, i cili del maj një
qafe mali dhe që është me një kalë dhe që ndonjëherë shkon dhe plaçkit, vazhdon krijoj sa një perceptim romantik, si që është në poemat e Byronit, por ndonjëherë dhe një perceptim negativ për shqiptarët. Dhe unë merrem pikërisht me analizimin e këtij perceptimi dhe me mënyrën se si kjo antropologji kulturore dhe vizuale, e cila shfaqet edhe në tekste, edhe në tablo, ka ndikuar në perceptimin e shqiptarëve dhe se si neve mund ta vlerësojmë dhe mund ta shfrytëzojmë edhe sot për një imazh më të mirë të shqiptarëve. Siç e dim, sfida e sotme e Shqipërisë, pra sekreti i fundit në Europë, është zbulimi i këtij vendi dhe i këtyre itinerareve kulturor dhe itinerareve të rrugëve, të cilat janë udhëpërshkruar shumë më parë nga turist britanik, francez, më parë gjerman dhe italian. Po pra, sot ne do të mundohemi nëpërmjet kësaj antropologjie vizuale dhe antropologjie të tekstit të rikthejmë sërish këtë njohje të Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Një tjetër pjesë interesante një tjetër kapitull, le të themi, është edhe ajo harmonia mes arvanitasve, arbëreshve dhe shqiptarëve në botimin tënd. Në fakt, atë që unë i kam parë si një etnos i përgjithshëm duke mos bërë dallimet. Prandaj ata janë aty në një kapitull, sepse procese të ndryshme të rrëzimit kulturor të shqiptarëve, të arbreshve apo dhe të arvanitasve shkuan krah për krah me njëri tjetrin, ku në një moment identiteti fetar ishte më i fortë dhe idea kombëtare e fqinjve, siç ishin grekët, ndikoi tek arvanitasit për të mos dalë në paradigma shumë më të forta kulturore dhe shtetformuese, siç ndodhi në arbreshët e Italisë apo siç ndodhi dhe me shqiptarët, por gjithsesi ka lënë gjurmët e veta, të cilat mund të hasen dhe mund t'i gjesh edhe në kulturën e sotme greke. Kjo pasqyrim i etnosit shqiptar, i cili shtrihet, le të themi, që nga Dalmacia dhe deri në brigjet e detit Egje, nëpërmjet enklavave të ndryshme në territorin homogen të Shqipërisë, që nuk diskutohet, por nëpërmjet enklavave të ndryshme të emigracionit, siç janë arbreshët në Italinë e Jugut apo dhe arvanitasit, ka krijuar një paradigmë të vërtetë të sjelljes kulturore, të cilën dhe profesor Gjufi në veprën vet Arbrit e Jonit e shpjegon duke pasur jo vetëm sjellje të mirëfillta të njëjta politike, por dhe një antropologji të sakt historike të marrjes pjesë në ngjarje të rëndësishme të kontinentit. Dorian, një pikë shumë interesante që unë do doja të diskutonim sonte bashkë është edhe rekonstruksioni i Muzeut Historik Kombëtar pas 37 vitesh. Çfarë po ndodh? Sa do shtrihet në kohë dhe kur do ndodh kjo gjë? Rekonstruksioni i Muzeut Historik Kombëtar, ashtu siç edhe zonja ministre e Kulturës Kumbaro ka shprehur dhe kolegë të tjerë, është një rekonstruksion i cili nis për shkak sepse Muzeu Historik Kombëtar ka prej 37 vitesh ka patur një koncept ide, i cili i përliqte në një farë mënyre dhe ishte i atashuar asaj rrymë ideologjike që ishte sunduese në atë kohë. Për të patur më tepër një ide dhe më të qartë, është që në Muzeun Historik Kombëtar mund të gjesh ende citime të njerëzve të ndarë në shtresa të pasura dhe shtresa të varfra. Kjo e reflektuar jo vetëm në shtresat e popullsisë për sa i përket zhvillimeve të urbanizimit dhe të kapitalizmit, por mund ta gjesh të përshkruar edhe në sende vetjake të njerëzve të pasur apo të varfër dhe në arkeologji. E parë në këtë kontekst është shumë i nevojshme rishikimi i konceptit të linjës muzeale të Muzeut Historik Kombëtar, cili do të sjellë detyrimisht edhe një rikonceptim të hapësirave të Muzeut Historik Kombëtar për ta bërë sa më organik dhe për ta lidhur drejt së drejt me sheshin dhe me ndryshimet që kanë ndodhur në sheshin qendror të Tiranës. Pra ajo godin nuk do të jetë, le të themi, si një postoblok, që nuk do të lejoj kalimin e njerëzve nga njëra anë tek tjetra, por do të jetë një godin që do të ketë brenda vetes edhe shërbime shumë të rëndësishme, siç është një bibliotek për Muzeun Historik Kombëtar, siç do të jetë një
vend qëndrimi dhe pushimi për turistët e shumët që vizitojnë Muzeun Historik Kombëtar, ashtu siç do të jetë edhe një kënd i veçantë dedikuar edukimit përmes kulturës, i cili është një nga programet më ambicioze të qeverisë shqiptare, apo siç do të jetë edhe një kënd lehtësimi dhe kështu me radhë. Dorian, para se të lë të shkosh, sigurisht që meqense diskutuam shumë rreth Alipashtë Pelenës dhe është një rast edhe cilin ti e ke studiuar dhe botuar në një nga botimet e tua, do doja që të bënim një lojë rreth ti. Loja... Na kap një pak befasi, por... Mos u trëmp, nuk është dhe i pari Alipashtë Pelena. Kur flasim për Alipashtë Pelena, nuk i bie që të trëmbemi. Sigurisht. Tani, çfarë do bëjmë ne? Këtu kemi disa emra të personazheve shqiptar, sigurisht të njohur, dhe do doja nga ty, unë do lexoj emrin dhe do doja nga ty që ti të rendisje nëse është sipër apo poshtë për nga rëndësia Alipashtë Pelenës. Këto do t'i mbash dhe në fund fare do bëjmë edhe një si pemë për atë çfarë kemi thënë këtu. Fillimisht një herë hapim goglat. Nuk ka telebingo, ka emra. Ismail Qemali. Atëherë, Ismail Qemali sigurisht që është më lartë Alipashtë Pelenës, për arsye sepse finalizoi dhe një punë që Alipashtë Pelena u mundua ta fillonte, është pavarësia e Shqipërisë dhe është një nga etrit e kombit. Sigurisht. Ja, shkojmë me emrin e dytë. Vrana Konti. E mendon më të rëndësishme apo më pak të rëndësishme se Alipashtë Pelena? Për impaktin që ka në historinë e Shqipërisë Alipashtë Pelena është më i rëndësishëm se Vrana Konti, edhe pse ai mbahet mend si mbrojtësi legjendar i Krujës dhe më vonë emigroi dhe në Italinë e Jugut, por gjurmët e tij humbasin dhe impakti në popullsi ka qenë i pakët. Ai u rizgjua më vonë, domethënë edhe nga një pjesë e rilindjes që patën mundësi që të studionin në gjimnazin Zosimea, ku dhe Alipashtë Pelena ndihmoi që të formohej. Kjo lojë në fakt shërben her pas here edhe si edukative, pasi jep edhe një informacion mbi figura shumë të shuara tona. Ja, të shohim edhe emri i tretë është Ahmet Zogu. Është një lloj dileme, po përballë krijimit të një shteti modern shqiptar me një vetdije të qartë kombëtar shqiptar, me një edukim shqiptar, ashtu nëse kam vendosur Ismail Qemalin para, patjetër dhe Ahmet Zogu është mbi Alipashtë Pelenën. Rregull, jemi 2-1. Dhe shkoj me... jam shumë kurioze për këtë emër. Ashtu? Adi Krasta. Tani jam dy fusha komplet të ndryshme. Alipashtë Pelena është historiane, Adi Krasta mund të jetë Alipasha i gazetarisë, por në këtë kontekst Alipasha qëndron më lartë. Mbase pas disa vitesh. Dekadash apo shekulli. E përshëndes Adin, mikun tim të mirë. Adin e kemi pjesë të personales, pasi është i pranishëm në çdo lojë emri tim. Enver Hoxha. Është ende shpejt për të vendosur për Enver Hoxha. Unë besoj, përderisa Alipashtë Pelena është një figurë që studiohet dhe ka dhënë impaktin e tij, për Enver Hoxha është ende shpejt për të thënë një vlerësim, kështu që unë vendos Alipashtë Pelena më lart se Enver Hoxha. Dy emrat e fundit, edhe ndërtojmë edhe atë pemën. Luiq Gurakuqi. Luiq Gurakuqi. Unë do të vendosja në fakt në një krah për krah me Ismail Qemalin. Është ministri i arsimit, është ministri i parë i arsimit të Shqipërisë, pra është ministri që është munduar që shqiptarët nga kraji armatosës, siç ka qenë Alipashtë Pelena, domethënë ti sjell dhe të krijojë një arall të njohur shqiptar dhe mbi të gjitha drejtori i parë i Normales, kështu që unë e vendos më lart se sa Alipashtë Pelena. Kam përshtypjen që sipas kësaj ndarje Luiq Gurakuqi dhe Ismail Qemali janë on the top. Më lart, besoj se po. Po ja do ta shohim. Nuk e di se kush është i fundit. Kush i fundit? Skënderbeu. Përballë Skënderbeut, i cili nuk ishte se si të mungonte, është, le të themi, apogjeu dhe një nga themelusit ose ai që ka sëndërtuar dhe identitetin tonë kombëtar, kështu që Skënderbeu qëndron më lart. Skënderbeun Skënderbeun do
do jetë më lartë edhe se Luish Gurakuqi edhe se Ismail Qemali në këtë analizë. Të paktën në Do ta bëjmë edhe pemën tonë, vëmë Ali Pashën në mes. Vëmë Ali Pashën në mes. Ishte mbi. Shumë herë edhe këto janë edhe për nga rëndësia. Sa e bukur që doli pema? Nëse gjithsesi janë emra që është shumë e vështirë në periudha të caktuara dhe bile se edhe konkludojnë, do të thënë kur flasim për... Po më pëlqeu që Enver Hoxhën e vure për nga rëndësia poshtë Adi Krastës. Kur flasim për sa i përket ashpërësisë së ushtrimit të dhunës, Ari Pashë e Pelena rezonon një dhoj si Enver Hoxha, por nëse Ali Pashë e Pelena ishte i përligjur për sensin e kohës, Enver Hoxha nuk ishte i përligjur për të krijuar gjithë atë dhimbje dhe dhunë dhe terror që krijojnë në shqiptarët në shekullin e kaluar. Dorian, të falenderoj shumë, jo vetëm për intervistën që patëm bashkë dhe për gjithë informacionet që na dhe edhe mbi botimet e tua dhe mbi Muzeun Historik Kombëtar, por edhe që na risollën mendje edhe paçkase në kushtet e një loje të thjesht emra të tillë si këto. Kështu që faleminderit shumë. Edhe unë ju falenderoj, ishte një kënaqësi. Bashkë do ta mbyllim edhe personalen. Sonte sigurisht me ju dashur miq do shihemi sërish javën tjetër. Kaloni sa më bukur. Natë mirë gjithëve.